Mirëmbrëma miq. Sot është shtyr vendimi për Sali Berishën për masën e arrestit të tia për të shqyrtuar çështjen e gjykatës, pasi ka pretendime nga zoti Berisha. Gjithsesi, ky është një lloj përballje me historinë. A jemi në gjendje neve të gjykojmë historinë kur historia bëhet apo do ta gjykojmë mbas 100 vjetësh kur s'kam asnjë vlerë. Dhe në një farë mënyrë Berisha është pjesë e historisë shqiptare. Po për diskutuar, jo vetëm për çështjen Berisha, po për gjithë gjendjen ku shoqëria shqiptare dhe politika shqiptare, unë kam të ftuar sot zotin Daud Gumeni. Zoti Gumeni, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, nuk dua ta filloj nga masa e arrestit të Berishës, sepse kjo është diçka sekondare. Por do doja të flisja me ju për momentin ku jemi neve. Unë shikoj që flasim për Enver Hoxhën 40 vjetë në basi ka vdekur, marim, botojmë dokumente, këshu tha, këshu bërje. Flasim për Zogun me mundësinë e Enver Hoxhës. Zogu nuk është bardhëzi, ishte ai që ishte, bërit sa të mira, bërit sa të këqia. Ndërkohë, ne dhe përbaljen me historinë e bëjmë alasoj, nuk e gjykojmë si që është për të gjykuar. Juve, si e shikoni këtë gjendje ku shoqëria shqiptare? Jemi shoqëri normale neve, jemi neve në gjendje të veprojmë si një vend normal, për shembull francezët, nuk e lanë Sarkozin ta gjykonte historia, e gjykuan vetë. Po që ta gjykosh vetë cenin tënë, si shoqëri, ti është një gjendje pak më të shëndoshë se qemi ne. Para punës, unë e kam thonë disa herë, pa mërzitur dhe gjusit tuaj, ne kemi raporte mjaft të shtërëmëra me dëvërtetën dhe me lirinë. Nuk në pëlqenë e vërtetën. Tani shumë kujte dhe nga këta të popojve më të zhvilluar, se ne e thonë që do të bëhesh armik me gjithë thuaj dëvërtetën. Po ne kemi centeron, nuk është puna se thot njëri të vërtet, në thonë ju, e thonë dhe 5 tjere dhe ata kanë ca probleme, po i ka përzejnë nga knajqësia që kanë thonë të vërtet. Ne kemi të vërtet në armike. Dhe, më duke qënë se jam pjesë e shoqërisë, si që kam qënë dhe kur isha në Bodrum, pjesë e shoqërisë kam qënë dhe atje. Nuk në pëlqen të themi hapta dhe cenet tona. Dhe një nga gjylet që kemi në këmë, më shumë se sa këto stisjet politike, të punësuarve tanë në politikë më shumë se politikanë, se politikanë Shqipëria ka pasu shumë pak. Që në themelim nga 12-an, e ata që mirë një vesh nga politika i morë mëri, të pare një shmajtë që malin, e përzumë që kërët. E përzumë, bota e përzumë ne. Dhe një nga gjërat më të bukura në historinë e ti si politikan e diplomat, është ai shënimi, po shënimi që vinin fuqitë e mëdha përfaqësuesve të tyre në Komisionin Ndërkombëtar të Kontrollit, pasi u hipnin porosit në fund të faqes një PS. Kujdes mos ju fut Ismail Kemalin në gjep. Dhe ky njeri që trëmte dhe fuqitë e mëdha, për nga forca magnetike që kishte, nga forca që kishte në mendje sa ai, nuk qe hanxharxhi. Nuk qe aq i dashur për popullin e tij. I ku dhe se prishit të rëzin askush. Edhe ai që rrihte të dibekun me dhalë, edhe ai që mbante vetëm për beje, për aga, dhe hante vetëm kos bollice, atë kishte, se tjerë dhe mirë të bujku. Të gjitha palet nuk u zëmruan hiqë. Erdhe një tjetër, në 24, në vitet 20. A i që pruri frymën e Harvardit në Shqipëri. Noli. Noli. Erdhe e, edhe kur e përzum, i njëtëm këngë, bile gati-gati sa zgëzuam. Shumica tyre, thoshin, çdo priftin politik në i kohë që në parlamentin shqiptar që janë 7-8 priftat tjerë, nuk u mërzitesin ata. Ju prisa punë kjo që ishte i kënduar. Po, se kjo që e më përpara se gjithë, për ndaj mërzit, nuk e kemi qefë shëndoshin. Se po ta kemi qefë shëndoshin edhe për këto.
Që ja ka bërë vetës, më shumë se ja bërë njeri, ta ne janë kotë-kota i që më bëjnë ata, më bëjnë ta. A i sot do temri në ati që ja bëri, se ashtu. Nuk e thotë, Edi Rama, nuk e thotë, do të. Se Edi Rama ju ronë shëndet, ati edhe kamera kësë mos i ndodhi gjë. A i hiqet trim si kalemajt në pyll, që ja marrin këngës, ja marrin Afrika. Se ati, gjëmën ja bën ata që e bën mret. Po atër e thua e, ka lezete. Fjala e Taras Vulpes, unë të bëra, unë të shbëj. Po, edhe ne e miratohem. Bile, gati-gati, unë, dyna më sjoftë, se unë kam miqë dhe mata. Kam ata që kanë nostalgji, se kanë jetuar mirë se tjerët. Atë 50 vjeqën që, ne në duk 5 vjeqë, se që a që lëmë tur. Hideshin valet shqiptarët, sepse i tëshim, lumë më Shqipëri që në ke, dhëshin sëndimtarët. Gjithë bota, thotë, lumë që e ke, mjatë dehu. Sëndimtarët tanë që në ajte dehur nga pushteti, sa kujtoni se po të ikri ata nga pushteti, nuk dilë të djeli. Ata bënë si kur ikri në djeli, lindi prapë. Se në fakt, kur lanë zëdhëndës, më të fandakësurit e tyre, ata s'ka nikur, janë në koma gjallë, politikishtë kanë gjallë. Ata është të trimirë, që ke e ti që përsërit atë bëri një artikull, nuk e ti në ja redaktuan këta kalemgjit që kishë rrëto, për në fakt frima që e ti, komandanti legendarë dikur shumë, e pa që po ikte atërë, se ju zbërthyve në të gjitha. Edhe shkroj një artikull me bolt në gazetat, jo vetëm të zëri, po të gjitha gazetat, Shqipëria i me kuqe, partia i me kuqe. Edhe pasaj tërgon të sukseset kisha rritur, po pa maruar fraga, i drejtoj prapë. Shqipëria i me kuqe, partia i me kuqe. U kam vetur harareti, jo vetëm pushteti këtyre, i trashguar, po dhe mënyra se si silen, kur e shojnë që lënë pushteti. Se e pyet në ndjem duket këta. Për cilin flitet që do ketë përcëllima, do ketë përcëllima. E njëherë, thonë avokatët, avokatëve dhe u lejohen të bëjnë shakarat tila që na të regoni një dokument që kjo ka shkelur një liqë edhe hajtë mere me vesh. Avokat dhe i ka lezet. Se avokat i për atë punë është mund të mëroj dhe kriminal. Po sigur për janë njësin, bëndë në përmjetë spakut për janë njësin. Po jo, për nuk u lejohen. Ta u salarët e më duhej. Këti vet nuk i ka lezet të thot që më gjënë një gjë që kam bërun, se unë kam rënë nga qëlli. Kjo ka dalë nga bëdrumët e partijës punës të arim, mos u talaj shumë me i popullë gjithë, se të mbajtë e ty mbretë 35 vjetë. Nuk i zëmë ato të para, se ti dhe në partijë nga the që u fute për hirtë patriotizmë. Dokor, po të aqujem këtë. Po që ketë ani që thua unë dhe në birutë, sa të më të thela të më fute Edi Rama, thotë. Nuk fute Edi Rama, më dirëzi. Të futin ata që diku ke shkelur për ta, se për ne, po të pjesni për ne ata, nuk të mbarin ty. Do këshim vën një më normal. Po s'ka në pjotër një e për ne. Ata duan vetëm qëtësi në këtë cepë të globit. Edhe mundësish njerës që të në rrinë sus. Me po ti më duke të gjenjeve dhe ata the unë më sus se unë surri njeri edhe pasaj kur usë mërëve the që po ka, bota ka dhe superfuqit tjera. Unë hithet ma gajnë tjetë. Mirë, këto janë lojrat të tuat, po mos na shpjerë talen dhere aty të tuasht që unë s'di të kemë bërë gjë në këtë tokë, do më thënë, dhe mizat e dheut, si kam shkelur kër i kam parë. Në i kohë që ti nuk kellen ligjë pa shkelur të këti vëndi, nuk kellen njeri pa telendisur të këti vëndi, kur të ke parë në ndërsikur a i të pengon pushteti. Dhe ta një thua, edhe në birutës atë më të thella të më shpjerë kush, nuk thua do të ata që të shpjenë, po thua Edi Rama. Se është mbi uja, i se është gjatë dhe bjeri ati, i se e shohin gjithë. Nuk të shkona jo, edhe mosha, edhe përvoja që paten atë të shkretë politikë. U punësove, su punësove, vajtë 30 vjetë, t'i shka mësove. Mosë thuaj njëzve të tu që unë jam qelibarë. Daud, pëse në ndodhë kjo nëve, Zogu e mbylli si e mbylli? Enver Hoxha e mbylli si e mbylli, ky po e mbyll për qamet. Si os kemi një udhëheqës dinjitor, ndoshta i nanoja bën një përjashtim që tha ka që munda po ikin në punë time. Si s'kemi këta udhëheqës që na kanë mbretëruar, se na kanë mbretëruar, po kapim një shekull e gjysëm. Nuk i duam ne ata që duan vëndetës.
duam ata që janë të njitur mirë me pushtetin. Se po pati pushtet të pa kufizuar, ai që do më japë dhe mua? Po e ndihem ne që i kufizohet pushteti ati që drejton. Sta mu shmëndinë. Harapa shiftohet, themi andaj nga në tona. Pse? Sa s'ka rrahur njeri, s'ka vrar njeri, ku muar vesh që është i pare? Ne duam që i pari të bëj zullume. Edhe zullume të mban të njitur për karrik. Se çfarë arsye ka të rrej tjetër të jetën, thot, ti mirë që e ke, pa e s'është partia jote, ato, a i që ta dha partinë. Këta koti thonë që e uzurpoj, nuk uzurpoj gjë, ati ja falë në, se për të uzurpuar do që munduare. Nuk uzurpoj heq, i thanë, merë këtë repartë dhe vazhdo këtë këngë që duam ne. I thanë edhe ngjyrat e Dinamos? Po ne se ngjyrat e Dinamos e kishin dhe ata ustavarët që dinin të gjithë. Ok, Daud, atëhere e djathta shqiptare, 25 vjetë nga komunizmi, 35 vjetë, se s'mund të quhet e djathtë sa liberisha mësoj. A kam në një shpresë, kemi në një herë në një të djathneve? Që shpresa, unë vete fundit, thonë ata që janë më të më që se unë, po. Ju keni thënë një fjalë, këtu edhe në varezat e djathës këndojnë komunistët. Për... Po pa tjetër se ndryshe nuk u ikën frika, aqë zullume kanë bërë ata që u lanë këtyre, më besnikve të tyre u lanë të djathë. Po ajo është hajmali e varu për ata, që njerëzit e hutuar, si që ishim ne, nga diktatura, ta marrin vërtet. E shet që ka veshur një tesh, si djathë, ta më ky është, ju njëse vajtëm ka që kohë që s'na lejohet, tani na u lejua. Shtu lejua? Tu lejua me repartin më fanatik të partijës punës. Kur kanë vepruar njëherë si të djathë këta, kotë, jo për kunder pyetje. Po ma thuaj se jemi i freskët. Mendoj, kur ka vepruar në njëherë partia demokratike, me atë emër të bukur, si e djathë. Njëherë foli Uran Kalakula si i djathë, edhe të nesëmen, u mblodhë të gjithë një kinema në Tiranë, shqyqyr që si hynë me gurë. E përjasuat. I vetë me fajti, i qenë që foli si i djathë, a i shkërë se që i djathë. Ti në qofë se nuk të leverdis si strategjia, si taktikë që të duhet. Thyre se këtëndi. Por e të vajleri këto, se është herë tani. Do të marrin vesë se ku shjepi, do në rëvoneve me gurë. Po jo të prejështoshtë. Kur, më thua një rast që kanë me pro si djatë, si djatë. Mirë, ti... Më falë të themi një ky, që tani bën të virgjerin. Edhe thotë, unë dërgoj avokatët, me gjithë se nuk e njo këtë. Edhe merë guximin, a i që s'ka lënë pa telendisër të gjallët të dekur në Shqipëri, i thotë spaku është celul terroriste, banë terroriste, që thotë. Dhe ata qeshin tani. E shumë të që thonë pas kaluaj të rderziu. Kujtë i thua terroristi, dhe? Terroristi që paguen nga aleatë i në strategjik? A i paguen terroristet që lëfton me terroristet në gjithë botë? Se ka mënyra njeri ju, si do mos në mos të shtyrë, si që amune dhe aji. Ka njëmi mënyra për të thënë gjëra të qilë të thua që... Daud, kjo më ka bërë përshqyke mua, duhet të të pyës, ne jemi popull pro-amerikan apo jo? Apo jemi aji populli që pëlqen ato perandorit që kam pushtetin larë, që këtë unë nuk jam aq i dëshpëruar për popullin, se ne ka faj popullin, në atë kuptimin që popull jam dhe unë. Ata që janë në pushtet, janë ndryshe. Ne që jemi në fush, popull jemi. Po, një popull i që i humbasin të gjitha vlerat për mua shuhet. Se janë shuar popull që kanë pushtuar tre kontinente. Kanë mbetur një bisht më racën tonë në malet Bamirë, si për ndë. Hunde zako, thërë atyre. Hunde zithonë dhe vërtet, se janë ca hunda malis e tje ku kanë mbetur. Nga ushtarët e Aleksandri. Po. Shuhem popujt, po të mos kemë asë një vlerë, asë një besim të kemira. Halë është që ne na pëlqenë që kur vjen puna për rrezik, se që ti jetosh ashtu si çdo, do kalosh dhe ca rrezike. S'ti jep njëri gjërat në dorë. Ne presim të na i japin dorë, ose e zëmë bashkë, larkë qoftë, po ndodhi gjë,
u zemruam pushtetet për shumë dhe do më turën mua, unë po të jem shqiptar, sa fi, dhe them, ma bëri me hilja e hilemur, hilja më shpurin ato hendeqe të këqia dhe kur. I kënti pësaj, qefi im është dalë në tribun, them që kur ajo i dashun ati për të punë. Është cekëcija jo. Është frikë e vërtetë. Njeri me thotë troshme, unë kam një, dy, tre cene, po kam dhe një të mirë. Ajde këto cene t'i paksojme, të shtojmë shëndetin e të mirë, se shtojmë shëndetin tonë si shoqëri. Me keke. Unë shoha të pjesë, si do të thuash ti pjesa jote, ishtë të burgosur të bitë. U kanë bërë temena, kur kanë dalë nga burgu, komunistëve më fanatikë. Edhe unë takoj komunistë. Po takoj nga ata që me gjithë se mund të bëheshin zi e më zi, se paguheshin për të zezat e kësaj bote, nuk e vranë njeri unë. Nuk të ashtonin peshen atje kur të shikonin. Bënin nga të që kishin dhe tyra, të një tjetë. Po t'i skepë se vete pas atyre, që një herë që thatë që do bëjmë një gjë, shoqata janë. Shoqatë që u kryua si që kryoj partita i Gebelsinën. Edhe në nënën e parë, thoshti që të burgosit politik nuk duhet të mere me politik, për mëse të mere në të. Tani, për kë e ke bërë këtë statuti? Dhe me gjitha të ne vajtë ma tje, nuk është ceni një pale, e ka fjallë. E kemi cenin tonë, si popo. Po nuk kemi pavlera. Se disi i thoshin, kapterë të mirëditës të rrëshin për qefë. Dhe ajo me bukura, që kishin ata për të thënë që partia me zi kishte, dhe është më ne partia punës qaj mu, që në 7 mjezit është. Aje e din të qajnë shampajnë dhe rëzihu të një. Aje është blajim, nuk the mu që se ka mu në të cenë. Se kush drej që mërvesh, po të bëshë a unë kapterë, mu të bëja më kejtë se aje. Po ama si popullë mirë dita. Në dha një shpërblim që në base nuk e meritohen të gjithë. Ku e të shkuar dedi, për shkoj njëherë ka kule burrave. Kjo është lera që do shtuar. Që me gjithë se dinin që atje mund të vrisnin, po të afroheshe, i thoshte kule burrave. Një drejtje di sa burra ishim në atje. Po ata i thoshin kule burrave, se dinin që qenë përbaluar me të keqe. Dhe kësa e unë s'kam se i them cenë, i them veti e mirë. Po kjo që të rekh për qejtë. Kjo është ceni ju, atë hajtë asbutim që ta përdorë shkopim për malukat që e harë nga komët, po jo për njeri. E më të dhërë. Vim të Partia Demokratike, duam, zduam, ka qënë një vlerë e shoqërisë shqiptare, e shoqërisë opozitare shqiptare. Jemi një pikë që është pothuaj se është për të bërë, dhe opozitarizmi shqiptar, daut, çdo shoqëri ka nevoj për opozitarizm. Neve kam frikë se po mbetemi pa të i shtrëmbër i drejta i Berishës, po ishte një forcë. Mi më zëmër, po, a i ka qenë opozitarizm me kunja, opozitarizm i shtirë, se po të qe opozitarizm, se vati fjale gjatë dhe unë jam pra, nuk kishim pëse bënin ato qfaqet të ndyra që bëjmë në parlament. Po ngrije, të është e unë kam këtë platformë për këtë problem. Ti e zgjithë keqë për mua, për një, dy, tri gjëra, unë themë kjo, se tjetërit nuk i thuat që ti ketë gjitha të zërët e botë, se unë jam me i miri botë, se që aty mbaron politika, se është politika. Më thuaj mua qatë platforme kanë paraqitur këta tani, që bëjnë kariket kokë për kokë atje, i bëjnë se mërzim dhijis atje. Edhe vënd dhe flakë në ati. Po ja e lanë ata, digje. Po të qese ishe opozitarë ti, kishe paguar, qimet e kokë kësa ti e për ato karike. Po ata din që e pjesë e tyre, dhe ata që bëjnë pushtetë. Dhe e keqja nuk është pse vunë këta njerës. Sa ta njerës e tyre do vini. Po të pak të në të dhanë, rolin mësohë me atë fundën e dhe u futë edhe në Evropë me ato partit e djatha që këndë. Ti ke djatë, s'ke djatë, ti punë e madhe, ato të marri për djatë, s'mere me punë të tua, kanë halët e tyre.
Atere mësohë të flasësh me alternativa. Unë s'kam dhe gjuar në një alternativë. Jo. Ja. Po atere, qitu opozitës? Ne jemi një gratë të ngrehur me kunja kështu. Edhe të gjithë mërinë që u prishet dhe fjallore, dhe mënyra se si silet, ca njëtër nga kanjela, ca njëtër nga dritare, ca një... Ajo është të talësh ata që të kanë votuar. E vërtet, po jo, krijon edhe një ide të keqe se çfarë është opozita, a? Kjo është edhe një strategji. Jo, ma, jo është për të lënë në pushtet për jetë atë tjetrin, a ne? Sigurisht. Ti si e opozita tere kur punon kështu? Cila është platforma jote për të dalë? Mirë, këti i kanë dalë ato djegësit, i thonë, incinerator. Dakor. I kanë dalë dhe këto, po i mori spaku ata, që mbahen për gjej që u t'i brëndë. Ti si do t'i bëje këtë? Po të rëmosh mirë në ato rënjë. Ato projekte kanë filluar që kur që në ta, që tani kanë dalë gjithë kundër. Dhe gjeja më për të qeshur është, ku shkon kryetarje për koshme e LSI-së, tani edhe denoncon ministrat e saj që kanë qenë përgjegjës të djekësa. Po ti kur e dije që në ashtu o ta, pëse, ma e në parti, e në ministrat e tuat. Është e pa mundur të mos paguhet talja me i popull gjithë. Dhe më se marrë vesh se kishtë dalë dhe njëri dërziu që është paguar edhe për krye diplomat, që zëmëruar pëse i hoqë i parlamenti, që është këj parlament thot, që në bënë këtë gjëmë të pa të gjuar, i heqë imunitetin këti që s'ka bërë gjëmë në dynja. Po që kërë jo? Kushtë pjëtë? Atere, pa pasur një halë të rëndë gjëti o ti, s'ke pëse e mba këtë qëndrim të një, se mirë në i... S'ke pëse e mba këtë peshë? Po që kërë që hyrë në zullu me kocë, a i ka plot me ata gazetarë që paguan mirë, u ka dhënë dhe ca vila, ndaj nga tegu e ta, atë këngë do mbanë, sa tjerë. Atyre s'ke që thua. Se jo po të të thot, a i pa mirë, vla, këtë vile, di që ma ka në nga i modë? Shtëpi, u ka dhënë. Po mirë shtëpi, po si jam do shtëpi, pëse dhe gjoj muaj. A i me atë të cep, që ka zonë, e ndjenë me të dërha. Po ti qke, ti të ka humur e mërke, ka që kohë, që pa të di që u zëmërove se i... As vetë a i nuk është zëmëruar a i shumë që i hoqën mandatin. Dhe kur ja hoqën, i tha, jo, jo, s'kam gjë për të rrë, asa e mbyllë, e sa. Se di mirë që ka bërë. Zoti Gumeni, e përmëndët edhe juve vetë të djathën. Qarë gjë të djathë ka kjo? Më duha të përmëndë diçka. E djatha njifet për nacionalizmin e vetë. Madje, madje për nacionalizm shovinist, le të themi një. Ndërko, kjo djatha jonë bë kandidat Fred Bellerin. Pa përndaj të thashë si ne i kemi me qeshka, thonë kolonjarë, një fjallë të mirë, për thonë me të talë, ne i kemi me qeshka pozitë dhe opozitë. Se në dashë këta që vunë, si kandidat të tyre që përfaqet të zezë, e dinë mirë se kanë pasë pushtet në absolut atërë, kur vranë djemët shqiptarë në kufirën, e i vranë gjumë. E me disë tyre ka qenë këj, Fredua. Që se që drejqin ka me progonatin, thot jam dhe në progonatin. Unë kam qenë progonat dhe mëzënës dhe mësus, po të këtil kalëp në progonat nuk jënë. Asë përgjegjë Skopeja, asë barit thjeshtë. Tani mirë ky që ka synimet e ti. Se ka bindje dhe vetë, ka bindje që po ta reguloj me këtë fqinjë unë, vinë pushtet. Se nuk e ka dhe fare pa bazaj. Berishtë. Po pra, po nuk... Po të shikosh se kush e ka ekonominë shqiptare, sot. Ato që të thuan banka, edhe një derëzës që thot jemi banka austriake dhe o drejtorin e ka grekë. Po dhe Vodafonin, po, shtuën, po. Janë të gjitha që kanë arë dhe, mirë se të vinë, kur zbatojnë ligjet. Po unë ka pasur asë me i bankë që nuk i një ligjet. Si si një ligjet, jo, në kështë të shetit, thështë. Asë më përfit dhe fare. Interesant. Nuk i një ligjet, po. E në rritë e se kokotët. Më shifte si dërë. Tani, me që the, për këtë ti, jo, kjo ka grisur, dhe flamurin shqiptar me gjera fjallë. Po, zëmra ime, a i vrau njerës, ti në thua grisi flamurin.
Ai thot, plamurin e kanë gjerë një edhe bukra është, se thonë, është i vorë e pirit aji, po harrojnë që e piri jugor është më shumë me shqiptar, me qamër, se ashtu. Atër e doni ashtu, merë një veri, unë a jep një jugën. Kur kam jugën unë, që është më thellë në Greqi, nga dole të një këve veri unë. Dhe me bukra është se kanë një flamur me shqiponjë. Vetëm që e kanë shqyra të shkretën si kur dhe të aziej. Nuk ke lënë shqiponjë normale, kështu. Edhe ata tanët janë, dhe nisa kanë po ato simbol. Dhe ta pata këtu, ku del falsiteti i këti pluralizmi që kemi ne, edhe në rastin Beleri. E pare punës edhe ortodoks dhe Beleri, është një kontradikt në terminis të në ju, që unë se konceptoj dotë. Se slinde turku Beler ortodoks. Mund të bënte papalar të kishës në fanar në Stambol, po Beler ortodoks nuk... Deri në veqilit, që deri te Beleri, jo, në logaritar mund të vinte. Kemi punë me Milo, në është një këngë në Mëdha Kastrës atje, se është një taksidar, Milo kja i derziu taksidar. E, ata i mbanë. E, mi, taksidar le të mbajë, se dhe në taksidar kemi Milo. Po mira ta, që kanë atë synim, që kanë e duke të qështë. Po ti që ke Komisioni Qëndrorë Zgjedhjeve dhe ti, shi e pa vota ti. Nuk e diti që ka qëndi? E habitshme si po si e lo ti këtë. Filtrave. Përse e lo këtë deri aty sa të thua që kjo është malukate, është kështu, është ti, ti e di që është kriminel. Ka për krimër. Është dënuar dhe është dënuar këtu dhe ka ikur për të maskryer dënimin në Greqi. Ky është njëri në kërkim. Ti e lejon të vej kandidat? Edhe pasaj, pasi i blenë votat a i dhe në lumë në Vlorës, edhe në Kuqë, blenë votat. Për turpin e... Skandalim, da. Qa fletë, kujti thua që ka opozit edhe ka opozit. Êshtë një kaçamak që e kanë të razuar rajt keqë, sa tani edhe ata që duan të dalin, s'dalin do. E ka logaritur mire i, pëstaj. Êshtë cinike, po është e sakë. S'kemi opozit, se kush do mendoj për djatë? Ndërkohë, Edi Rama, duke sigur në banë një qëndrim të djathë me qëndrimin ndaj Belerit. A jemë sështë, a ishtë qëndrim shqiptarë, nuk është i djathë, e i majtë e shqiptarë, të janë gjithë shqiptarë, pa mërësishë se që mendojnë, majtë e djathë. Tjetëri, a i tre veta gjizuri me nga 5 vota gjivodhë në Selenika, tje i futi brënda. Shë i tha njeri gjë. E zuëm njëne, duke bërë pazarë me euro, pse në azure se a i është e ardhëmja e... e demokracisë dhe në Shqipëri. Ati, nuk i vazhdojnë më muhabetit, tani, jo të kam mike, jo të kam gjanë. I thua, deri këtu e ke kufirin gjanë i lojë. Jemi miqë, jemi në Igadisu, jemi komëshi, se s'kemi zjedhur vetë, jemi komëshi, rrinë për në thëndë. Edhe në i farë mënyre, e ka thënë, po preja, preja me o thëllë të mënyre. Mendojnë që do funksionoj Stavri Marko, një gazetari thotë vetën, të përdi që gazetari ishte, me origin fikrisht nga Himara, thotë që synimi jo... Nga dërmi, a i është Nivi Petro Markës. E që ditë që në Shqipëria. A i thotë që do ngrëm, thotë asociacionin e komunave greke, me Himarën, thua i ka, dhe më thonë, të bëhet pjesë PD-ja në këtë meselje është një gjithë turpe faqe zedhë, po. Është një synimi tyre këtë po e bëjë si aberacion nga tema, si shmangje nga tema. Mund t'ja dalin, Daud? Shiko, synimet e tyre kanë qënë me kohë të qarta. Po fakti që kemi ish deputet edhe nën kryetar të PD-së. Ish ministra të PD-së, që thonë Greqia është e butë se duhet t'ja bëjmë keqë Shqipërisë. Për kë? Për Fredonë? Qëfar e drejti ju shkelë këti? A i s'ka bërë burgu në Shqipëri që ka të nëmarë gjukatë. Po ja bënë Rama të ashti në faktë. S'ka që bënë Rama e bënë drejtësia. Rama mirë bënë që mba qëndrimin e ti. Drejtësia ka punë e vetë, unë ka punë e time. Kur të mbaroj dhe në shkallën e fundit, ja ka lënë litarin në fush. Po të tha shkallën e fundit që është gogja burë, letë vej. Po së thaj, një kështë të benzje të reja, marë i punë. Kështë e zhjithë reja.
Komunistë që këndojnë në varezat e majtës, mendojnë që do vazhdojnë... Varezat e djathës. Më falë, në varezat e djathës. Se në majtë e kanë vetat. Në varezat e djathës. Duket qartë si që Berisha kërkon t'ja kaloj partinë e vetë vajzës. Ndodhë... Nuk e besoj. Nuk e beson që do t'ja kaloj? Jo, nuk e besoj. Nuk është ajë bëllë vajzë. Vete fare, përsa e... Pëso duket që t'ja? Po çudi është e para njëherë se tek ne as ata që e mbanin vetëm për feudal nuk kalon pasardhës djepte tyre. E vajzat. Nuk shkon në Shqipëri. Për mua. Dhe unë nuk e mbaj për aq të luajtur nga mend këtë brigadierin e Arcisur që të lërë vajzën e djalin trashëgimtar të një pushteti që u telendis pa ikur i Zotit. Edhe tjetra, ai nuk e i dorë nga trashgimi e ti, dhe kur thot ai që unë dhe në birucat më të thella, do të drejtoj partinë time, ai si e paskujt atë karikë. Gje i bindur për këtë, sëpse edhe ai është i qartë, është edhe doktor që, more, që mund ka një kufizim mjeve e ti biologike. Që mund të pyes, more, i shala jeton sa, gjithësësi, sa Shqiponia, po halli është që politikishtë, unë nuk e mbaj për aqë qartosur me gjithë se ka filluar të bëjt ca deklarata që tërgojnë që mund të ketë nevoj për kontrol mjekësor. Se nuk thot njeri u brëshku atë tila që më gjeni mua një shkelje. Kur dhjetë ja gjonë një qytetar i thjeshtë. Për të mos lejthitur unë se jam plak për shumë, sikur, të të pranon të në një. Ashtu, unë do t'i thoshe, kush u dha kotë pyëti, në salë. Kush ja dha naftën Miloševićit? Po ti në the që unë u adhash Kosovarve se bëri dimër Iron. Bulatovićit. Dhe ata të shkretët nuk e dini si përdorej nafta dhe në vënd që të hidhni për të ngrohur, hodhen për të djegur. Ta pranoj këtë. Po kush që e që u adha? Me firmë Shqiponia, se i vënde e më Shqiponia që fluturon dhe me bidon të naftës për një Jugoslavi. Po zgjedhjet edhe jashtës, kush i bëri më demokratike dhe më të ndershme në botë, që i morën të gjitha në krah kutit? Kush i bëri? Se i thua s'kam më thoni një gjë. Po them kotë nga gazeta. Po piramidat kush i ngrit? Që thosht edhe një derzi që mbaj dhe për shkrimtarë. Unë ngritën ca lecka mamë, të se këta kur hanë mirë, të tjerë të duke lecka mamë. Kjo është habizme. Ca lecka mamë. Nga një popullë rajatë, gjithë sa zënë pak... Duan beun bëjnë, beun me njëherë, sa merë dy roga bën beun. Ca lecka mamë, thot, që s'kishin asë për të paguar biletën për të vajtë në shatin e tyre, ne i bëm me para. Që kujtojnë ata se nuk do t'i marrin parat, ne që u kemi dhe. Interesant, po kërde që në kushe mëri. U vranë 26 njerës të pa fajshme të. U vranë fëmi mërë për të heqo kapsolat dhe barut. Dhe ti kishe dy qëndra që ti lajë i komandant të jytë, legendar, për të heqo ato barutine, për të heqo gjitha ato pjesët e dëmshme, të atyre municionet të vjetra. E kishe një në poliçanë e një në mjekës. Pse së shfrytëzon ato që kishe dhe dhe makinerin dhe vëndin e caktuar për të punë, për jo për duha mafër aeroportit që të eksportohi sa më shumë. Për një zetë një janarë në këshëmërë. Tre gazetarë, apo ata që kishin pistoleta, qadra pistoleta dhe stirë lepsa me helme, ku e dion që... Kam vetur të shënimet e agitatore dhe se politikanë lëma, thani, po si i thua një populli, pasi i vret njerëzit në rrugë, që ju ishit armatosur me stiroljapsa, me helme, me thika, me dylbije. Gjallën dhe Edi Ramës, të nëzore njerëzit në protest, ndo në të drejtën më normale njerëzore. Po votat në kutin e ka buar, kush e da bashkin, lullësht. Nga do dhe, në unë tha, se duhet i apsë të drejtë, dhe, është, është i madhë kur nuk di se që bënë me pushtetin. E pa që e mori bashkinë. Po e vodi hapë të zi. Aqë sa dhe aji që i tha burë shteti pas i vravë njërës.
gjithë amerikane që në erë. Këtu a ishje, për mua si ambasadore, se fliste për shkua. Po kur u zëmrua trapi në Amerikë, se tha, mi vodi votat këj tjetëri, a i tha, tani ka ardhë punë, tha, të marim Arbeni Stanit në nëmëroj votat në Amerikë, tha. Kushe bërje të votat në kutin e gabuar? Dilte pakua komplet nga kutia dhe Ristani qeshte, se kjo caktua kushe të mërtë. Këtyre këtu a zjedhet? Që vdes për zjedhet lira? Se s'ke bërgjë hiqë. Po të kumë dhe zjedhore të 2009-ës, kush i dojgjë të kë ure e farkës? Që patë që të erdi turpi dojgjë pa u parët? Që pako, hidhu atyre që e kërkuar. Ma më shikori, s'ka gjë. Po që në gjitha maskarado që të brëndë në ato letra, për da i dojgjë. Se ti edhe të thua s'kam bërgjë edhe e pranon vetë. Pse i djekë ato dokumente shtetërore? Leri t'i shohë një komision, nuk i dohet atë opozitës që janë kohër. Kryoj një komision të pavarur. Me intelektual, dashamirë së tu. S'ma hamondja i dojë e dy gjithë, a i një shtarë ata sa të thonë që s'ka asë një cenë. Për të mos ardhë pasaj të kjo që është filimi akuzave, kompleksi partizani, qes dhja, deti që ju dha Micotakisit, tapi që në gjdo vënd që kalonë, paguar, të kre kalon qikër si kur e ka pronë të ti, tapi tokën shqiptare. Nuk kanë marrë hiqë këta pushtetarë që qenë atëre, në vënd që të mirë të bugjet i shtetit, taks për tapin. E mbiti gjitha shpartalimi asaj partije që a i thotë unë, sa të jemë unë, do të komandoje. Ti të komandoje, po të kishe gjithë, po ti i bërë copa. Qa do komandosht? Mendoj që foltoria është e ti atashti. Do më thënë, vetëm ndoj një sylesh mund të thotë që kjo është partia demokratike. Përre, ata si janë... Foltoria është e ti. Nuk janë dhe gjithë syleshmë. Sylesh mund të ketë shumë pak në ata që i venë kur hapë makinë. Po për qa i venë atërë? Se janë tani nuk mund të kuatë... Ata shkojnë me shpresë se do ketë dilë dhe për mua, thonë tani se kë një mi vjetë nuk do vejë. Edhe më mirë të rrimë e këtë tufën këtu se do dalë prapë deputetë, se ndryshë s'ke e s'ke shpjegonë. Qështaj të rrimë? U bej qarta e që Uri Bajzën, ndërko Kori, Daud ka filluar në PD, po s'ka ndo një gjithon se këshu ka ndodhu në Greqi me dinastin Misotakis dhe Papandreu, po me dinastin Bush në Amerikë, po me dinastin Le Pen në Francë. A, në që di gjitha këto që... Kua di unë... Aji ka dëshmuar që në politikë. Edhe ka thënë vetë, s'ka nevoj të vrasë shmëndin shumë, ja tha ati gazetari që që gjusë më shqiptarë, gjusë më amerikanë atëre në edhe shtatë. Se përse e pyët, ja i, po kjo, po kjo, po kur t'i. A, për e mualë delishtë, a që në njështë e di, pas me e të bëhet kiameti. Dhe kur thotë pas me e të bëhet kiameti, e ka si divizë të pushtetit. Nuk jale ka rrike raskute. Gjësësi, më mëndoj që edhe Berisha vete ka një limit. Gjësësi, mbetet për t'ja lënë kohës këtë gjykimin e kësa. Nuk e di, nuk e di. Në base e kam gabim, po. Ajo perdja e grisur politike, që ta i ma bëjmë për politikë, nuk i fshetë do të cullumet. Shkot më abet. Në të kumeni, raporti me historinë i Berishës, si me ndoni që do qykohet Berisha? Përre, nuk është i pari e i që ka bërë ato zlume, vetëm që i bërin ko moderne në një kohë që njerëzit nuk qenë ajtë uritur. Se për të ngrënë, në më gjë ka tani, se akuzon do të që janë më të uritur tani, se qëla i trashgjimtari i qila. E kanë bërë dhe pararës të tijet punë, kanë bërë dhe satë pashat. A i e donë të matë, shkumbin, jam në regullë dhe të tjerë, t'i hajoj. T'i hajqeni? E që tamë për të ne? Delë njëri, si kur s'kemi këtunet, vjen dhe njëri nga Amerika, në thotë që burri mira, e për ju e kini gabim. Tani mund të rrish, si të duash mbrapsht. Po të thuash që djeli ishtë me zhaba, kur është 5 milion kilometra larë. Kemi PD-në,
zyrtare, që është Elbluzim Bashës, dhe Noka ka premtuar që nëse vula i jepet në shkallën e dytë, që është që nga gjykimi i Elbluzim Bashës, neve do bëjmë atë këtë, po më ha mendje që s'kam takat, sepse u treguam me mitingjet e Berishës. Po shumë si ka, është një 5% që popullatës, është Dashamir Dashehi, është Gonduka, të cilët nuk shfaqin, le themi, mirë kuptim ose solidaritet me Berishën. Mendoni që këta mund të jenë bërthama e një të djathtë të ardhshme? Dashuron që të, kur flet për të ardhmen, unë nuk shoh asnjëri nga këta që kanë 30 vjet që hanë me këtë kacamak, që quajmë pluralizma, ishtë pluramizizm, nuk është pluramizm. Pluralizm do të thotë që të ketë platformë tjetërej, pala tjetër. Jo të dy me i platforme, të zihemi kush këmerë më shumë në dyqane e më Shqipëri. Së së është pluralizm. Këta zihem, pse more ti më shumë këtu e jo nuk ma le mua. Bile ka atër puna tani që janë këta konspiracionistët që poshtohen për dita, që duan të i bëjnë orta këte kullat e mëdha të dy këta të të palëve të pushtet. Ramën me Berishën. Se qysh dreqin dhe të njëtin ata të i bëjnë orta. Ortak së është, po leje në Rama ja dha, faktikisht. Nuk e di, unë kam digjuar... Me leje të Ramës jeben ato. Nuk e di. Mendoj që Ramës i intereson një Berishë në pushtet, është një aset i papar, sepse dhjetë që Berisha nuk vjen kur në pushtet. Ne edhe në dash të Rama nuk e lënë sa të tjerë që e kanë shfalë në nëngrata. Amerikanët nuk të bje në pushtet, po ama edhe të bishë në pushtet nuk të lënë. Qofse ngutën dhe ata për të shtuar vargun, atje unë asë vauroj, asë e marrë me mëndë. Se së mëha mëndja të kënë shpur zullumet në ato thellësi që ka vajtë këtë jetë. Se të thash, është bindja ime që është e gabuar. Ata nuk e shpallë në ngrata, sepse është sjellë keq me popullën e ti. Jo, pa diskutim. Se është, ajo është përgjegjësia jote. Të që do kishin shpallë me më rogë, me atë smereshin bolt ju prish me atë tjetrin, thara ndesh në regullë. Kjo është pra, ishe në regullë. A i luajti me atë, me disë. Geopolitika. Dhe kjo është një shëmbull për treguar që zakonisht këta thonë, me popullin të ndërë qëtë duash. Perandorit nuk bën shumë merak për orientacion. Në vërtat është. Për orientacion e për merak për demokraci e për kështohë nuk besoj hiqme. Pse si besoj? Se ti e ke ditur që në fillim se që qenë ata që besovet. Së së mund të themi që i ke budalej gjitha të atë departamentet qëtetit. Me gjithë se dole njëri që i tha, kështë naif, tha, kështë bënë këtë. Nëjësë, nëjësë. A i dërzje punëzi ka halët e vetë, në i shtë nga cëmaj. Tjetër mesele, a i? Po ne kur kemi dhe të tilë të mënë qërë themë, që racajonështë, a i. Atër si të mos, ti i ke ditu se cilët janë. Mos, bënë të habiturin të një. A i shpallë në ngrata, ata i shpallë edhe dhe shpallë të tjerë. Sepse i kujtuan që bomba atomike kanë dhe të tjerët. Dhe atje ku i dhëmba i pasaj nuk kurse. Po të telendis deri në të regje, sa të flasë për qartë. Se tani po të futur në birutës. Si dreqin do t'i komandosh t'i ata që le jashtë. Mirë kur t'lën në shtëpi, se ke mundësi. A i sa ke, se po raportoj policit dhe atje dhe kthejnë. Ta kthej në virus. Po, si do t'i regulosh punët ti, ashtu si që diti, kur nuk ke asë një drejtë komunikimit, nesër dhejtë shpje më thelej, prokurorët atë dua. Po, nga të spodhe më kejtë shpje më poshtet, asë e ka ligjën, ka e nati. Ti i thua ti, ke qënë hetu, si sigurim shtetit, po zëtër dhe që ke qënë. Se tani ti thot një tjetër, hajde dhe, po ti thua shti, që ishe lemeria e vërë në universitetit, meresh edhe me pantalonat e studenteve. Që kuptim ka ki? Atere, ke nevoj që të coash edhe. Gjera do në marë qëtë edhe kur të bje pahu, jo vetëm kur jenë pahu. I mungon qëtësia për mua. Dhe është gjëra. Nuk më thej, një të djathë, artë me një të djathë, kërë shikon? Unë nuk e shohë të djathë, një dashur, se Shqipëria është e majtë, pa e majtë e smurë, për mua.
E majtë së morë. E majtë së morë. Dhe mua më vjen këtë të ta përsëris, ajo që gjeti pëdonë, dhe gjoj këta që janë pushtet shumë shpejtë. Se tani kur të heqa i nga pushteti dhe ti me njëherë fillone bëhesh gazetare, opinionist, kundër partisë të ndërë, shtetë themu, ti natë parti ke vajtë vetëm për të vjedhër, ose për të rëmbyrë. Se po që se ke ato ide dhe vetë ale i majtë Europian, shkep se zëmërojë si se të hoqë nga ministrë. Është një tjetër që e zëvëndës ministre, nuk lë radha jo të gazeta panorame, për të sharë partijë që e bërë i zëvëndës ministre. Direktore Erdogani, bële. Për ne, për që të bënde ma? Presi në radha të tjerë, për ato, shishën e qungësht. Sa doj mirë që tjetë ajë në krye të një grupimi, që nuk e di se që është. Atëre dësho radha në qungësht e taj, se do më zëmërojnë këta që kanë metru pa atë, je po dhe tyre nga i qikë. Ja, të mendojmë që zakonisht në historinë ndodhë kjo, që një grupim, do më thënë, një prijes ikën bashkë me enturajën e tia. Gjithë enturajët tia, duke përfshirë nga, le themi, udhëheqësit që janë ma afër ti, po duke shkuar edhe në basë edhe derit e gazetarët. Ndodhi me Silvio Berlusconin, ka ndodhur me të gjithë që largimi udhëheqësit i dalin nga tregu, shprehur me fjalë popullore. Mendon që me ikën e Berishës do dalin në tregu gjithë kjo kasë politike që është rreth Berishës, nuk përshtyem të gazetarët. Për mua, jo vetëm ata, po dhe të gazetarët, nuk kanë më subjekte ta, s'kam se rrinë në skemë. Se e pare punës a e, për mund të ketë patur dobësira sa të doa, se njerisht, a e, përmërësisht se tani është më shumë mundja që është qëllorë. Edhe kujton se ashtu dhe shptoj nga zullumët. Si do që tjetë puna, ka ditur mirë t'i zjedhë ata që kishtë rrotullë. Se thua do të se ja. Këm këm gullë, do më thëmë. Ore, ka në hatër për të tëmë. Si magnetia të pluhur në hekurit. Kështu që nuk është puna se do ikin ata se do malënjenë se ikën Berisha. Ate janë shumë pak ata që mund të kërë vërtet zjarë shëqërimi. Të tjerët venë për kocka. Dhe ata së mund të kryojnë alternativë. Se kanë 30 vjetë që e kanë dëshmuar, së patën zë fare. Shumë kanë vrylla ose nga këto fushkat që lëshojnë tim. Qështë ajo opozit që ndesë të muse? Përse i ndesë të muse? Edhe tjetëri javë dhe gardistit në turi. Pritëllë, se është njëri dhe aji, është qytetari. Shtë oficeri kësa republika e, kujti të ndesh me atët? A i ka halet e rënda pasaj. Do t'i thot a gajt që unë jam në flakë për ty. Dhe për nuk e shpëton në gardisti. Asë unë e ti që bëjt mua betë nga ato halë. Së mund t'a shosi alternativa do. Se kam t'i gjuar njëherë të thot një qerekore. Një gjë alternativë. Jo për i rritë këki. Për mi më janë të këkja. Si o t'a bësh mirë ti, nuk në thua. Shtitë, thonë. Kërë problemë. Si o t'a bëjnë mirë. Po është i tyre nuk është i një. Pse të themun që është estisër pluralizm. Se po tje pluralizm i lindur natyrsh. Këta pronarët e vërtet i lanë për prona. Dhe s'ka përëndi që u heqë ka rriken si pronë e tyre tani. Se mirë ti kur ishe ka që i dhëmë shumë për pronë. Për i copë ka rrike. Tu a i pja pronat atyre të shkërët dhe tjerë. Se kështë 408.000 hektarë që i bënë toka buke ata që s'kanë vare, të burgosër. Mos po jetë burgosër, ma i armiqë prapë ata. Po jetë po atyre fshatarëve që kanë shpërgullë kooperativat, nuk themë. Jetë po dhe prënarëve. Aqë sa tjetojnë mirë, nuk themë, unë t'japë shfushën me disë durë se t'i rasë, dhe se e kishë t'optanët. Se dhe ata dhuratë nga perandoria kishë. Po mund t'jetë njeri ju i këndshëm, sidomos kur ka pushtetë, mund t'jetë i këndshëm për t'gjitha palët. Se s'të pengon njeri, t'i e këndur. I këtë gjitha. Se duhet të lëshosh këthet të rasa herë kalon rrugës, që shte e kujzit. Kusht dhe reqin e doa ato?
Ok, me që e erdhëm të menaxhimin pushtetit, Rama, si po e menaxhon pushtetin? Rama... Duke pasur Berishën që fletë për ditës pak e vështirë të bësh gjykimin e këtij teatrit, ëh? Ata më duket se ua kanë zgjedhur dhe mënyrën se si. Ky është i veçantë në atë kuptimin që për mua nuk shikon shumë ideologjira, edhe kur thot familia jonë e shquare, ku edhe unë i duhet të thot se jo se ka mëri me ta, po se i duhet të përdorë për pushtetin e vetë. Po fakti që e nisi nga qendra dhe qyteteve, që kanë filluar të bie në erën qytetën, te pelena që të mirë të era, po të mos kishe kujtese të hithën vjosë, ka bërë i kryetari bashkisë sa gjerë, po si bënde do të pa. E përtet, pa i dhe në kifo. Fasadat, bypass. Edhe ka vajke, e knajsi të shkosh tani, nuk ka mo gurë të gatshëm për demonstrata. Që të shreguar qëndra. Dursi, me gjithë kusuret e këtyre ndërtimeve pa leje, pa sistem, prap ka ndryshuar faqe. Tirana po ashtu. Vlora po ashtu. Vlora po ashtu. Saranda po ashtu. Dhe me thënë, për qendrat e qyteteve, është kujdesur, duke thënë që unë jam qytetar, duke qenë qytetar, është më i shmangur nga këto kthetrat që lëshojnë të tjerët, se s'është mësuar me shigjeta. Si qytetar, kur nuk i dhëm koka, më bënë gjërat mja. Po të thashe njerë, më kam atë merakun që kam pëse ta përsërit që jo të gjitha i ka a i ndorë, si shtonë këta tjere. Se mere mund kur thonë që ka shtypje dhe televizionet Edi Rama ndorë. Kur sa të hapsh atje, kur del ky i pafajshmi, janë nëntë televizione zgjithë merë nga gjyrat cili është i ti. Janë gjithë ti. Pse në kohën se ua ka marrë këtë dërziu, kishtë e ca kohë një kinema fshati. Nga të kinema që vini të kur atje, nuk e dija i fuga, kujdesi për të, po e që kinema fshati, e mirë të me vete, një erë të së shqete me këtë vevim. Edhe nuk e duronin do të atë së se kontrolonin, këta që thonë në morit gjithë media. Edhe kur vete në bërë këto media, që unë, në shë kam duruar kurët, dhe jo për mua, po për të. Se ata që i marrin pyetet me telefon nga këtë tjetëri, aty i thonë të gënjena, Allah, të roqë të një. Edhe i qeshme. Po muset që Allah, të kënjeri që zdi të cilët, në qatë dreqin këtë. I thotë kërëmnistit vëndit të gënjen. Po si kur t'i thotë aji? Kjo është e inqizuar. Ma vërteto mua se ku gënjeva? Ose shkonë në vërim të arrivë? Këta janë tërburë, dhe. Ska etik profesioni? Po s'kan profesion fare që t'ken etik. Se që t'kesh etik, do t'kesh profesion. Nuk janë profesionist. Janë mercenar. Dhe është gjuna. Të ngrësh një televizion si armë paleje. Se që ka dal një iri fare sot. E hapa nuk i di e të më në fund do dhe atje City News. Se shë. Të tërbuar. Njërën palë. Po t'i levën për gjitha palët atje që të gjojnë dhe tjetë të gjithë të tjerë, qkeve. Nuk i duham në gjërat normalit. Jemi të normalit, leva? Po kur t'i jemi njofton për deshe kur t'i bëjmë? Jemi popull normalit? As popull normalit, o kemi deshe. Një popull, të thashe herën tjetër, edhe kur nuk di shumë njeri u përsërit vetën, një popull që zjetë në krye, hajdut, badaqin, e kriminell, nuk është ma viktime të tyre, po është bashkëfajtor me ta. Këtë se kisha thamë? E, nështë. Arrojën se janë pla. Kështë që s'kemi kujtja kërkojmë, pa pranuar cenet tona, nuk e cim do të nështë. Sa do i bukur tjeta i që komandonë. Dalë, jemi një vënd që këtu nga Tirana, ku jemi, po edhe në Shkodër në Shkofsh, edhe në Vlorë në Shkofsh, 15 km ke largë Malin, 10 km ke largë Detin, 2 km ke Fushën, Liqenin, Lumin. Pra një vënd që e ka reguluar Zoti me dorë. Do bëhet në njëherë këtë vëndi?
Po, unë të thash, jam optimist i pashërushëm, po, vetë unë zbesoj të shogjo, se jam në kilometrë dhe fundit. Po, legjende kemi të bukur, ne. Në takimin e parë me ato, të parë të vëndit atje në Ljubljanë, kur vajtë ambasador. Jo, thash, unë jam i gëzuar, jo pse u bërë ambasador, thash, ambasador kemi plotë. Aqë sa merë dirada dhe mua, thash, ja dhe në gazë. Edhe ju e keni legjende më të bukur se tonë. Po dhe ne se kemi pa bukuri, pa kemi qik, si që kemi fatën, tas, lume dhe. Për ju, ju e keni legjende nga preshërin e i poeti kontare, ju, që ka statujen në qëndër të Ljubljanë. Kalon të Zotin me atë shpurën e ti. Se një loj pushtetari e parafiturojnë me Zotin, si gjithë për përmitrimi ti. Nda që shëqëronin, ta që është kjo këtu, unë di gjuaj një mërmërim, po e letë, jo të rëndit se një sirën, e rëngë e letë, e vejot. Kush janë këta ta që rëngojnë kështu? Së kanë fuqi këta, jo të pas duon që zëmërojnë, dhe. Po i kini arruar, kush janë të? Slovenët. Edhe i futi dorë në gjepë, që i kishin betë? Mali, Pyje, Liqene, Lumej, i kini djetë ajo, dhe. Se morë të rrimet e fundit të gjepit. Po ju si e kemi dhe njërë. Ne e kemi e legjendë në etashë, po e kemi dërëshe. Kaloi Zoti me shpurën e ti, etashë, këtyre anëve tona, edhe ta, po ata male atje, ta unë, si kam hedhur, ta, qa anë, janë male shqiptare, e ta, po nga mbinë ata, ta unë, po të këshim edhe qa gurë në gjep, ta, edhe nuk duruan, ta. Dodhën vetë nga gjepi dhe rama. Edhe unë zëmrua, zotit. Malkuar qofshe, masë të anë, në gjëna. Hajde të kënë durimit. Edhe ne durojmë zdo loj malukati kur hipër në pushtetit është. E kemi nga legjenda. Daud, faleminderit. Faleminderit për te. Le të urojmë për gjëra më të mira, se viti i vje. Më të mirë unëroj edhe unë për juve, po edhe për dëgjusit tanë. Jo të mirë, për shqipë. Faleminderit juve që në ndoqët. Natën e mirë.